Informohet tjetër është kom thirë nesër një takim me këtë shefat e policisë, pak gjendjen në ndërlegjë, o shtrit një fanumi, krimi, vjedhjeve, do vetvrasje, do në objekte në ndërtim, në atje, pak o shqetsu se kjo një farritja e këtyne lajmeve, dojmë ullë me visedu, kom thirë edhe ministrin, është mirë ta trajtoj me kujdes gjendjen në ndërlegjë, se nuk gjoj me qenë indiferent, gjitha këto që poj ndigjojme i shohim, si rasti i mbytje shmis, atje në Kavenis, pas taj 14 qarë, si do rast e tjera, dojmë pak me marë masë rëzisht gjendjen të tema,